Shqipëria në moshën 30 vjeç, në rregullore në mas. Shqipëria në moshën 30 vjeç, të paktën në një vit e gjys, pret deri në 3 ndryrime jete. Si mund ta justifikosh bërjen e vaksinës kur në këtë grup mosh ka një rrezik nga vaksina, që është perikarditi dhe miokarditi, që është inflamacioni i zemrës, që është një event shumë i rrallë i vaksinës, por ekziston aty. Në mos harrojmë që 70% e popullatës e ka kaluar infeksionin natyral. Pra, është puna, kur s'ke asnjë fruth, asnjë poliomielitë, ti prap i vaksinon gjithë fëmijët me detyrim. Pra, kështu funksionon shteti publik, parandalon. Më fal, unë di që çdo infeksion në masa, masa sarohet. Jo, me masa na kushtuan 10.000 ndryrime jetë shtesë. Masa 10.000 ndryrime jetë shtesë do të rri. 10.000 nuk janë pak, është gjysma e vdekjes vjetore në Shqipëri. Para, shikoj, para një duhet të bëjmë dakord gjithë që nuk ka shembull poliomieliti dhe lia. Më fal, zoti Dudushi. Po, ju dëgjoj. Nuk mund të merret shembull lia, poliomieliti dhe sëmundjet e tjera, tek të cilat është e provuar tashmë se vaksina ofron një mbrojtje të përjetshme. Vaksina nga Covidi është provuar tashmë, shembulli izraelit e provoi qartë se mbrojtja që ofron vaksina ulet me kalimin e kohës, dhe prandaj flasim për dozën e tretë, e cila shërbeu që në Izrael për shembull numri i vdekjeve të paksoi me 10 fish, pra ra më një herë numri i vdekjeve kur u aplikua doza booster, doza kujtes. Pra, nuk duhet, këtu duhet kemi parasysh që është vaksina mbron, nuk diskutohet. Këtu jemi të gjithë në një mendje, sepse jemi, e thash edhe një herë, kam përsëritur dhe po e vlen të përsëritim për publikun, të gjithë ne si ekspertë të shëndetit publik besojmë te vaksina dhe e rekomandojmë atë si zgjedhje të lirë të individit.